Ndërkohë edhe presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, me njerë pas këthimit nga Kolumbia, ka uftuar drejt prekazit për të kryer homaje pranë memorialit familjes Jashari. Naturisht ka përkujtuar dhe daljen për her të partë ushtrisë qlirimtare të Kosovës, duke një moment emocionues në fakt kur një iri, një fëmi, po këndon me qifteli dhe duket se ka përzjedhur zonja Osmani këtë moment, ndoshta si mesazhin më të mirë në këtë ditë.